Në ndeshjen brej Kallnica Rabotniçki do zhvillohet në stadiumin e qytetit Shtipit të Shtunën me fillim në orën 16, hapet si pari i gjirit së 28 të ligës së parë të futbollit vendor. Kjo ndeshje për skuadrën e Bre Kallnicës është jetike për mbijetes, duke marrë parasysh se aktualisht është në pozitën e parafundit me vetëm 26 pika apo me një më tepër se vendi i fundit, ndërsa ekipi i Rabotniçkit është në situatë pak më të mirë, pasi me 31 pikë mban pozitën e 8 në rendiqen e tabelës. Pesë përballje tjera do zhvillohen të dielën me fillim në orën 16, ku veçohet ndeshja në stadiumin Boris Trajkovski me Zvardarit dhe Voska Sport, një derbi i dy skuadrove që luftojnë për të siguruar mbijetesën në ligën e parë. Të dielën po ashtu takohen Gostivari Akademia Brera, Tikveshi Shkëndija, Sileksi Shkupi dhe Makedonia Gjorgje Petrov, Struga Trimblu.